Tani kalojmë tek sallata. Ata ta larguam. Na kanë mbetur fasule patjetër që po, se gjithmonë kur shtojmë në vaktin ku kemi vendosur të përgatisim atë gjellën me fasule, gjithmonë na mbeten atë projmë. Çfarë bëjmë ne ato? O bëjmë ndonjë petanik ose ndonjë byrek të shpejt ose ndonjë humus në më të mirën e rasteve, duke e përzier me pak tahin, me vaj ulliri, me udhër, me uthull dhe e kalojmë në salcë humusi, por sot Ardeta e sjell si sallat. Pra fasule të zjera, që mund të jenë të llojeve të ndryshme, të ngjyrave të ndryshme, varietetet që kemi në shtëpi, e kombinojmë me çfarë Ardet? Kombinojmë me karrot, me kastraveca turshi, qepa e kuqe që është idealja për sallatat, është idealja. Vaj ulliri, uthull mollë kemi aty pra. Sigurisht që edhe kastravecën turshi, pra ti e pa ke ullin për ta bërë sa më komplete. Do të balancimi me produktet që ke turshi është më e mira dhe është shumë është një martesë e shëndetshme e turshisë bashkë me uthullën, sepse edhe vetë kjo në vetvete turshia e ka. Ka uthull dhe ka aciditet. Dhe bashkë me fasulet, është e rëndësishme pse themi ne fasule me turshi, sepse ato janë probiotik dhe na ndihmojnë në tretjen e fasuleve. Duke qenë se janë të pasura me fibra, me proteina. Ndaj është dhe ky kombinimi me turshit po ashtu. Dhe siç kemi thënë me oriz, pilaf. Okej, të duhet edhe për kastravecin dhe për qepën. Është një vakt, nuk është një sallat, po është një vakt më vete, se kur referohemi kemi sallat, do presupozojmë se kur do na shoqëroj një gatim tjetër, por jo me sallatën që po sjell Ardeta, mund të plotësoni dhe të kaloni një vakt të shëndetshëm të ditës. Si për drekën, ashtu edhe për darkën. Ka popuj që fasulet i konsumojnë çdo mëngjes. Po. I konsumojnë që në mëngjes edhe në formën e gjellës, supës, sallatës. Kështu që njëre mirë i zjeni dhe i ndani në porcione për gjatë ditëve të tjera të javës dhe i përdorni në ide të ndryshme, në gatime të ndryshme. Shohim edhe një herë recetën e sallatës së shëndetshme me fasule, çfarë përmban dhe një herë ajo që ju t'i fiksoni mirë përbërësit, një tas fasule të zjera, 2-3 karota të zjera që të shkojnë në porcion me butësinë dhe me shijen e tyre, një qep e kuqe e vogël, një filxhan kafeje stikapishe, të cilat na i merr Albana. Kemi 2 kastraveca turshi, 70 gram ullinj, 4-5 lugë gjelle vaj ulliri, 2 lugë uthull molle, një tuf majdanoz ose majdanoz të fat, kryp, piper i zi, salat me fasule, një vakt i shëndetshëm. Kemi shtuar 3 produktet e para, fasulet e zjera, karotat e zjera dhe turshit të gjitha në kubik. Tani merremi me qepën e kuqe. Tani pak e cila... prioritet Albana e ka i që prioritet, si të të një absolutisht. Qa more më? S'more stika? Më e lajfit. Do të na. Si kur janë shumë më përshije dhe edhe përshijen tonë të shqiptarëve është më afër se stika. Je që je dhe na i piq pak të marrin një aromë të mirë. Ja, ta mamë është e zhuma kri i krak. Unë nuk kam syze niki, që kështu mund të afër stika. Me një gëshër, aty me një gëshër dhe vendosëm të marim lajthit të zëndësojmë stikat, duke e bërë dhe ma afer me... A do që ti pjekim pa këto? Të lëshojnë ato aromat e mira. A, që ti pjekim pa tjetë, që ti pjekim pa tjetë, që i pjekim. Do t'i apin dhe më shumë shie. Ja, një sekund, unë e largoj. Kanë aromë shumë të mirë, edhe bajamet kurpiqen, edhe lajthit. Edhe? E përforcojnë shien e tyre, sepse janë vajrat i dyrnat e pangopura, që e bëjnë këtë funksion, sa të nxehet pak tigani dhe po të sjell. Një grusht është mjaftueshëm. Të nxehet mirë. Të nxehet, po mos të na marrë nat është problemi. Të nxehet, po të mos na digje. E vërtet, kjo është sallata me produktet bazë. Pra, nëse ne duam dhe kemi produkte të tjera, ullinj apo çfarëdo lloj tjetër apo djath që t'ia shtojmë sallatës, jemi të lirë të eksperimentojmë edhe të gjurmojmë ato shijen që duam. Por produktet bazë janë këto dhe ju i plotësoni. Ja, një sekund, të më nxehet mirë. Merë dhe të tjera, po deshe Albana. Dhe një dorë tjetër. Ja, do kalojnë për mes Ardetës. Të një shtove majdanozin, pak po i aromatizojnë. I po një shtova vajnë ullirë, një shtova ullindë, qepën,
Po. Karoton, kastravec turshi. Shta një dhe uthullon. Një lukë për ti të razuar. Ja, këtu të cistarikim. Gjatë e ardhet, se kam punu. Okay. Dhe në fund fare, ashtojmë dhe lajthit. Me lajthit që i asha koma dhe me mirë të stikës. Prandaj dhe unë këm gula. Po. Kjo është një recetë shumë thjeshtë në fakt. Mm-hmm. E freskët, e shpejt, edhe ushqyeshme. Nëse ju nuk keni ushqyer shumë, imagjino tani të shtonim një bukë. Mund të përdorni limonin. Po, edhe limonin patjetër. Ah, te buka e thekur, te buka e thekur. Një bukë me fara ose një bukë që zgjedh familja ta përdori dhe e shtojmë në mes. Edhe qiqrat sa të marrim në faqe. Ja, në fund fare dhe qiqrat. Dhe Areta je e interesuar të dish se si e kanë organizuar vaktin sot anvisat tona, zonja që na ndjekin, po, kemi një mundësi që komunikojmë me to. Zëmos kur kemi kohë dhe e kemi të shtruar kështu bisedën. Na telefononi mund ta pyesni Ardhetën për eksperiencat e saj në supermarket që drejton, edhe sigurisht në mënyrën se si ju gatuani. Nëse keni ndonjë pyetje, sot do na bëni ju pyetjet dhe ne do t'ju japim përgjigje në lidhje me receta të ndryshme, qoftë tradicionale, qoftë çka keni parë në programin ton. Ju mirpresim në këtë komunikim. Ne do t'i servirim të treja recetat, presim të piqet edhe tava jonë me perime. Kemi shumë gjyra sot dhe shumë shije në guzhinë, në tryezë. Provo, provo, mos... Unë kam një të keqë me futat e tata, se gjithmonë i mbaj dhe gjithmonë problemi është që nuk pushoj dhe sa t'i mbaroj. I merë të lojët të ndryshme, një paketim po, të cilat... Po, marë sasi, jo shumë dhaja se di që do të më hapin po. Jeshtë është një magji, shkurt, është një magji. Po, ato janë aq të ushqyeshme sa... Por, duke organizuar, duke i ndarë, njërë në një ditë, ditën tjetër, ose vaktin tjetër salatën, tani na duhet dhe një trazim tjetër atë në pronda, po. Me lugën. Ja, aty ke lugë tu. Edhe ja të ke kemi. Salatën du da unë. Të bëf të mirë. Vete bërë, vete gatove, ne po e shiojmë duke e parë dhe duke e u sugjeruar shikuesve. Kemi një telefonat e mirë presim. Një mëngjesi. Mirë mëngjesi. Një zë i njohur. Aman, aman. Jo, Amon e kemi lënë. Amon, një Amon. Mirë se erdhe. Zonja Zana. Mirë. Na kishte marrë mali për ty. Gëzuar, bik në ri një herë, se s'kemi fol bashkë. E vërtet, gëzuar, shëndet të keni. E ishala jetë, e shëndet. Albana, gjithashtu sa më mirë me gjithë ne... Mikin tjeni sa më të mira, por ka ardhe një zonja aty që duhet ta pyesi çik. Po, pa tjetër të dëgjojmë. Faleminderit. Më thua... Unë doa me pyta të zonjën, ajo supa që bërishte e mrekullueshme, a bën për diabet? Për diabet, është i lachë, më jeshtë i lachë. Nuk ka asnjë element që bën diabetin të përkeqësohet, për kundrazi. Është shumë dietike, shumë e shëndetshme dhe nuk ndikon absolutisht keq as të diabeti, as të kolesteroli, as... Atërë, zonja Zana, qa janë produktet të familjes së legumeve? Se duhet të kesh ndjekur dhe ditë për para që kemi trajtuar si tem. Kemi fasulet, kemi thjerzat, kemi qiqrat... janë shumë të mira për diabetin. Nuk jam mjekët të ta them, por mjekët më kanë thënë. Po jo, që pa më rakë. Ty je një grua shumë e me kërushme që e shpjego shumë bukur. Faleminderit. Në përnda ju mora, sa është edhe për atë salatën edhe për ato tjerat. Ne në mbeten fasule kur kemi bërë ditën e fasules. Kur e ke ditën e fasules në familjen tënde? Të hënën apo të premten? Mune kam ditën e hënë. Ashtu, se kam vërre që disa e kanë të hënë, disa të premte. Por duhet jashtosh dhe një ditë tjetër familjes tënde. Bëhe dy herë një javë. Bëhe dy herë një javë. E hana, i s'ka problem. E hana pa shorë. Herën tjetër bëhe i qiqrat, pas e njërë tjetër thjerëzat dhe... Tjerëzit e kam pas bënë bolde. E haqim me bolde. Vorba zhi akoma dhe me mirë. Mrekulli fare. Dhe me ditët e sotme. Zina vasha vash, bëhe si trufemi në. Ju përgëzoj shumë të trejave. Faleminderit. E kalofshi një ditë sa më bukur. Shumë faleminderit. Në knaqët. Shpresojmë, shpresojmë, sa do pak.
Të urojmë një ditë të bukur. Faleminderit zonja Zana dhe gëzuar se nuk kishim folur për këtë vit. Një ditë sa më të bukur dhe një vit sa më të bukur familje. Gjithashtu, gjithashtu. Faleminderit. Presim një tjetër telefonat, një tjetër zonjë. Pyesim, nuk e pyetëm Zanën për recetën e saj, se çka ku bën ndonjë kështu. Çka kishte gatuar sot? Çka kishte gatuar në plan? Aq që më shpëtoi, se di që do ketë bërë atë recetë. Të marrë pak lajfion? Të marrë sa të duash. Dhe sa rëndësishme është paketimi. E kam shkeqe këto, më tani e kam mëndirë në aty. Shti mbaroj. Po deshe kemi një stand plot, qëfar preferon ti? I kemi këtë krik krak nga kompania Alsenco që kujdeset jo vetëm për shumë lëshmërin dhe larmishmërin e frutave të thata, por duke u fokusuar të kinteresi që kanë konsumatorës sot dhe të ndërgjësimi tyre për të ushqyer shëndetshëm për të pësuar vaktet e tyre me vlerat nutricionale shumë të domosdoshme për organizmi, sepse sot 7% e kemi thonë e konsumatorve janë të shqetsuar për mënyrën se si qasen ushqimet, qasen produktet drejt tyre, sa të sigur ta ato janë, kështu që kemi zgjedhur krik-krak të bashkëpunojmë për faktin se në ka pëlqyer cilësia e frutave të thata, paketimi, ambalazhimi, gjithë rruga që ndiqet për t'i magazinuar sjell deri në tryezën ton, ndaj edhe nuk i ndahemi për recetat që gatuajmë, për mezvaktet që marim, e të tjera, duke i undalur tek secili prej frutave të thata, tek bajamet, tek më të përdoshmet, arrat, bajamet, qiqrat, lajthit, se kemi dhe qiqrat të pjekur aty, rushi i that, në varësi të nevojave, hurmat e arabis gjithashtu, e shumë e shumë të tjera, farat e kungullit, ato koktejlet, për festa po jo vetëm, edhe për rastet për ditë shme i shtot edhe të miqve kur mblidhemi, kështu që është shumë e domosdoshme kjo pjesë. Kemi një tjetër telefonat, le ta mirëpresim, që të kuptojmë se çfarë i vendosim radh pas radhe, kjo është hapësirë, ne mbaruam punë me gatimin, kështu që deri sa të kalojmë tek ndihma e parë, kemi momentin për të komunikuar me ju. Përshëndetje. Kë kemi në linjë, përshëndetje, mirë se erdhët. Nëse jeni duke na dëgjuar nga televizori, ju këshilloj që ta ulni zërin e ti dhe të na dëgjoni nga telefoni, sepse komunikimi bëhet më i lehtë dhe më i thjeshtë. Kemi sjell në tryez tavën, është bërë me Elbana, janë zbutur? Do dhe pak. Minutazhi i dur, një sekund të kapim. Kjo do tjetë dita ideale, pra nëse do t'i referohemi ushqyerjes së shëndetshme, kështu duhet të jetë tryeza në familjet tona, me këto ngjyra, me këto produkte, me larmishmëri. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët zonjë, nga telefononi. Nga Tropoja. Nga Tropoja. Kënaqësi që komunikojmë bashkë. Është shumë ftohtë aty? Po. Faleminderit. Sa janë temperaturat? A është ftohtë? Po, i qikë, po, dimër është. Dimër, i shkon me sezonit. Është djelë, po i fëtonë. Bëja këtë zojave, së dhe unë kom qenë i guzhinjere, po, të venë kapuqat, ato flokët që bje maje gjelave, maje... E qartë, po në shtëpi jemi me kapuqa, jemi me flokë të mbledhura, po këtu jemi thjesht për një demonstrim, kështu që... Jemi në emision, në studio televizive është shumë e drejtë, pa tjetër kërkesa dhe vërejtja juaj, por në një emision televiziv, ku na duhet dhe të paraqitemi bukur tek shikuesit, kjo është pak më e justifikueshme, apo jo? Ne nuk lanëm se në pa kapuqë. Nuk ju lishin në guzhin, sepse ju shërbenit për një publik, për një konsumator. Do t'i sugjeroja më falë, po nuk është logjikshme ajo. Ke shumë të drejtë dhe ne e sqaruam për këtë çështje që ju e shtrua dhe bët si vërejtje. Tani, të të pyesim pak se çfarë ke gatuar sot për drek, çfarë ke menduar të gatuash? Unë ka ashtë shumë ftoft, ka unë ka ba... Fasule me mishtat. Mrekulli, qashi e që do të ketë. Do t'i shoqërosh me turshi. Ato dimrin e fell, ato shi e në unike të... Po. Pastor me turshi e me ule, ato e po e shikoja ato. Vetëm kështu kaloj dimri. E vërtet. Me turshi, lakën me turshi, kastarez dëmote, se që t'i kemi tradit na. Tradit dhe shie. Tropoja. Ta mame, vërtet. Edhe me ulli, mishë thot me fasule këmba, une me piper, me spet djekës. Pa. Ju bëftë mirë, sa veta jeni në familje? Falem derit, s'jam vetëm me burin edhe me një djallë.
Edhe djalin. Ju bëftë mirë të treve, faleminderit shumë që po na ndiqe dhe na telefonove. Të urojmë një ditë të bukur. Përshëndetemi me zonjën nga Tropoja, aty është ftohtë, fasulet, ja, qelluam që ishim në të njëjtën në frekuet, në ditën e fasulet sot për të gatuar, edhe me mishin e thatë, si që gatuajmë edhe erë pasere, kemi sjellë si pas traditës edhe të Kosovës, që gatuan dhe Kosova shumë me sujuk më duket, Albana? Me sujuk, po. Mirë se erdhët, përshëndetje. Po, ju dëgjojmë. Ju dëgjojmë, ju dëgjojmë. Faleminderit, ngrini pak zërin ju lutem dhe kemi një zotëri që po komunikojmë. Paqi sukses gjithë vitin, tyve mbarë gjithë, gjithë popullit shqiptar. Shumë faleminderit, gjithashtu dhe për ju nga telefononi zotëri, nga cili qytet jeni? Nga Tirana. Nga Tirana. Ishte duke na ndjekur, ju pëlqyen recetat? Po, kam një vërejtje. Po, që nga dita e vërejtjeve sot për ne. I mirë presim. Jo. Dhe gjë është, një diskutojë dhe se shdoj gjë për të mjërëse. Të mjërëse unë një gatuan Albana, po kapuqat dhe bëqinë. Kapuqat? Atere, zotri, do të them diçka. Kapuqat! Si që pa? Kapuqat se si do qovëse, një qime flokë më të vinë gjëve, i gjëva kotë. Ju falenderoj nga zemë. Faleminderit shumë që në ndjekë, po ne këtu gatuajmë në ekran. Kush po e vlerëson kaq shumë kapuçin në raport me recetën dhe me mënyrën e gatimit të saj. Ne vëmë thjesht një demonstrim. Se jemi në një demonstrim, nuk kemi në shtëpi. Mund të përzgjedhim për të gatuar, po jo se do të... Nuk mendoj se në shtëpi Ardeta, unë apo dhe Albana. Jo, unë madje edhe shumë në siklet kur i kam flokët e hapura, se nuk jam e qetë për të përqendruar tek puna që po bëj, por tani jemi thjesht një studio televizive. E kështë shumë zili Albana që ka flokët të shkurtra. Dhe që më tepër dhe Albana që ka dhe të shkurtra. Pra unë për falë profesionit tim, unë e kam flokën e shkurtër. Por, osë haroni diçka. Nëna tuaja, gratë tuaja, bia tuaja, a vën kapuqet në shtëpi? Jam shumë e sigur që nuk vën. Jam shumë e sigur që 50% e grave në shtëpi nuk vën asë për parse. Sëpse e kam të kollaj që të bëjnë atë gjellën të shkojnë të pinë kafen. Por, ju kur donit të shkoni tek dhe motra për vizit. Në njëzit e tuaj për vizit. Ju, a vish një ato robat e bukra për të vajtur atje? Sepse doni të jeni sa më bukur. Këshu jemi dhe ne. Pra dhe ne këtu duhet të vishemi këndshëm, sepse këtu është një show, një show gatimi. E kemi mbyllë tani këtë sqarim, pra mos na bërë një vërejtje të tjera për gatimin, për mënyrën time të prezantimit, apo të emisionit. Kjo puna e kapuçit nuk bëhet. Kesh më vjen, por nuk bëhet. Si mund të bëhesh pjesë e Food Lovers, apo e tjerë e tjerë. Po. Klasim për gjurat bukura. Të bukura. Mi që të falemderit shumë, më keni shumë të drejtë, po e themi dhe njerë për erë të fundit, këtu jemi për të demonstruar, për të sjellë, për të mësuar receta, për dhënë këshira, për të kaluar kohë të bukur bashkë. Kapuçin e vëmë apo se vëmë në shtëpi, tjetër gjë. Jo, dhe nëse të gatimi... Tjetër telefonat. Dhe të gatimi, aty po, aty do kënë të drejtë që të ndërhyn. E vërtet. Mirë mëngjesi. Po, mirë mëngjes. Kush nga ka telefonuar, po nga dëgjon në linjë, për shëndetje. Alo, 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 unë të dëgjoja. Dhe zërin të ndërë, me këtë... Më prane doja. Me këtë pritje ka shumë madhështore. Mirë mëngjesi. Përshëndetje, mirë mëngjes, mirë se erdhët. Kemi dikur në linja, po të vazhdojmë punën këto. Mirë mëngjes. Jeni duke nga dëgjuar, ju lutem, flisni dhe nga dëgjoni nga telefoni. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje, mirë se erdhët. E lumë që nduar të ataj zonjë që bërë atë salatën. Faleminderit, nga po nga telefononi. Unë nga Tirana, ajo zonja nga është me origjinë? Nga jemi e ardhita se zonja është me origjinë matjane, nga mati. Nga mati. Bravo, mati me korshën e pas ka njësoj atë traditën e gatimit dhe salatën. Këtë salatën me fasule. Po, edhe qishrat i kemi, edhe qishrat i ka korqa. Pa tjetër të gjitha, dhe në korqarën të ashtu në paka shumë jemi si atë... Ju keni një gushin të mrekullushme. Kur në mbetën fasulet i bëjmë dhe petanik për atë punë. Ashtu i bëjmë dhe në korqarën dhe nga e seka, mos kujton që ne jemi më i gjithë dhe korqarën dhe e seka. I bëjmë dhe qofte. E bëjmë dhe qofte, ta mam, kam pa fund në mërë hummus, pure. Po, e vërtet. Ju që far gatuat sot? Ka thoni një recet.
Jahni me lakër. Po. Ju bëft mirë. Shumë faleminderit, jemi shumë të mrekullueshme, ju respektoj shumë. Faleminderit për telefonatën, miropafshim. Kalofsh një ditë të bukur. Presim një tjetër zonjë. Shifeni se sa hapësirë ju dedikuam sot në komunikim. Po, mirë mëngjesi. Alo. Alo, përshëndetje. O, duat vlasë të zonjë. Po, këtu jemi të treja, jemi rreshtuar, po ju presim vetëm juve. Bashkë jemi duke më komunikuar. Po? Po, komunikojmë bashkë, unë jam Niki, mirë se erdhët. Të lutem nga telefoni, jo nga televizori për të na dëgjuar, kush jeni ju nga telefononi, nga cili qytet? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, po më dëgjonë. Një tjetër telefonat, ju lutem, kush na merë, na dëgjoj vetëm nga telefoni, që të bëjmë sa më shumë telefonata dhe të dëgjojmë sa më shumë për jush. Ja, përplasje telefonat. Përshëndetje, po, e vërtet, ka shumë flukse dhe ka përplasje. Përshëndetje dhe njëherë. Dëgjohemi me kë? Përshëndetje dhe njëherë, nëse nuk kemi dëgjuar dhe këtë telefonat, atëherë më duhet ta mbyllim këtë hapësirë, se duhet të kalojmë në hapësirat e tjera tonat. Përshëndetje, po? Përshëndetje. Mirë se erdhe, zonjë, të lutem më dëgjoj nga telefoni dhe jo nga televizori. Ju dëgjojmë dhe më thoni pak si ju duke receta sot. Shumë të shisë. Po, hi, kresë, hi, kresë, po, që kemë i muzim, më i më qemë. Po, bere qetë, më bere qetë. Tjetër telefonat. Dikush i erdhja ty. Një tjetër telefonat. Po, se dhe zonja ishe stresuar. Po, nuk bëjmë pa ju dodhë. Zonja ishe stresuar, se dodhë të dëgjonë të nga telefoni. Po, po, provoni për sëri. Këtu jemi. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Shiko folë, se dikush tjetër do të vidhe. Mirë se erdhët. Do të tjetë zhjuar, po se prapë. Okej, regjia, kaloj njërë telefonata që nuk na dëgjojnë ose që nuk komunikojmë dot, që të vazhdojmë me planin tonë. Mirë se erdhët. Mirë mëngjesi. Mëngjesi. Mirë se erdhët. Nga nga telefononi? Po, nga jeni ju lutem. Unë jam nga fshati, nga Peza. Mirë se erdhët. Po, në ndishtnit, ju pëlqeu cila recetë më tepër? Jo, nuk e kam. Fjala se pëlqeu, se recetët e kësaj me pëlqeu të gjitha, por kam diçka një vretje. Po. Shof që gatuani për herë, mish viçi, mish pule, gjëra të tilla, por ka edhe mish lope, ka edhe lakra tegra, ka të ligjera tjera që duhet të di njëzit si gatuar. Po pse nuk i keni parë mishin e lopës të gatuar, që fund kishim para dy ditësh një sekundë? Në të e për këtu bëshof që gatuat mish viçi e mish pule. Mishin e viçit ku e keni, zotëri, për shëmbullë? Ku e keni këtu mishin e viçit? Për sot, nuk po flasë për sot. Atere, një sekundë, një sekundë. Unë jam shumë e qetë kur flasë me ju, por, ka gjithmonë një por. Nëse ju e ndishtin për ditë emisionin, nuk do të flisit kështu. Sepse besoj se këj emision ka gamën më të gjërë të gatimeve, përdoren të gjithë lojët e mishrave, qëfar është ekonomike, qëfar është e shëndechme, pra ne ngrem një recet me kosto shumë të ullët. Nëse ju të shikonit për ditë, nuk të dëgjoja sot këtë vëretin në koza. Ja, një sekundë, Albana, nërsa unë do isha shumë e lumtur nëse ju do thoshit që moj zonja më zgatuani shumë ish, por nga gatuani sa recetave lakra. Lakra tegra. Mirë. Po të tërgoj këtë një shemblë. Gjyshja ime, unë jam veti vjetër, gjyshja ime, merët e përpaktën e madhe dhe dilte në bate dhe merët e 10-12 loj lakra së ndryshme, bëndë të bëreku në tjera. Tjetër, kur tjetë sezonit tyre dhe i kemi siel dhe jashtë sezonit, dhe tre. Kanë humbë për të tradita. Edhe, përndaj, a ka mund që të ndjirë një ju aty, që të mësojnë edhe këto treja tona këtej. Keni shumë të drejtë,
por duhet të na ndiqni rregullisht sepse i kemi sjell jo lakra, i kemi bër të gjitha lakrat bashk, i kemi ndar lakra duke kombinuar, domethënë tre receta në ditë janë sjell jo vetëm lakrat, por çdo gjë që ekziston në tregun ton dhe në tabanin ton të traditës. Kështu që me më i vëmendshëm sepse dhe zonjat e tjera që na kanë telefonuar mbajnë mend receta të vjetra, të vjetshme që kemi gatuar dhe kemi sjell këtu në forma të ndryshme. Kështu që pak më i vëmendshëm, por ndërsa me pjesën tjetër të pyetjes që ka dhe mish lop, nuk jam dakord, me thënë drejtë personalisht, nëse vëritjen do ta prisja për ushqime që janë shumë më të shëndetshme dhe që duhet të promovohen në kuzhinat tona, edhe në studio televizive. Falenderoj shumë Ardeta që ishe këtu. Uroj ditë të bukura, suksese me supermarketet tua. Ju ftojmë sa herë të keni dëshirë dhe na bashkoheni tek grupi. Faleminderit gjithashtu. Faleminderit Albana, ne shkëputemi për publicitet, takojmë pas pak me ndihmën e parë.